Tohonën paradite, presidenti Yahya ga i ftoi tri partit opozitare për të marrë pjesë në dialog me partit në pushtet, për të shikuar mundësit e gjetjes së një zgjidhje të krizës politike. Partia më e madhe opozitare vetëvendosje nuk do t'i përgjigjet pozitivisht ftesës së presidentës. Vizja vetëvendosje ka shëruar me kohë, se tani është momenti i dorëheqjes së qeverisë dhe kjo për shkak të shkeljes së kushtetutës dhe shkeljes së rendit juridik që kjo qeveri i ka bërë. Prandaj koha e çfarë do bisedimi ka kaluar, prezidenta Yahya ga në vazhdimsi ka luajtur rolin e pushtetit, ka mbajtur anën e pushtetit, nuk ka përfaqësuar rolin që duhet të ketë si unifikuese pas vendimit të gjykatës kushtetuese, pas protestave dhe pas peticionit të qytetarëve, andaj nuk ka asnjë kuptim pjesëmarrja. Edhe nisma për Kosovën i tha jo ftesës së presidentes Yahya ga për dialog. Nuk shkon njërën anë të thrasë për bisedime në anën tjetër në turnin e sajnë për komunat të quaj vandalist. Nuk ka asë një kuptim kjo, sepse duke e bërë etiketime tila të natyres policeske, presidentja humbë besimin, mbi gjitha humbë edhe kredibilitetin e ndërmjësuese, sepse po me ranë nuk është korrekte, kjo e duhet është dashur, dhe nëse mendon se mund të luaj një rol të ndërmjetësimit, atë duhet bëjë çmos që kërkesave të opozitës, cilat e keni pa besoj në ka qenë publike dhe në media, të jep një përgjigje. Cili do të jetë mendimi i saj, ai duhet të shkruajë dy fjalë në letër dhe t'ua përcjellë partive opozitare. Nuk shkon kjo të marr një letër edhe të mos kthej fare përgjigje, pastaj sa herë që ajo mendon se është kardhë ku tani për të biseduar, t'ia dërgojë nga një ftesë opozitës. Edhe në AAK shprehën qëndrimin e tyre për këtë ftesë të presidentës për dialog. Nëse kërkesa e presidentes Yahya ga do të mbështetet në kërkesat që i kanë bërë liderët e tri partive opozitare, unë besoj për shkakun që kjo kërkesë do duhet shqyrtohej, trajtohej dhe eventualisht kishte një përgjigje pozitive në një takim eventual që do ta thrasë presidentja Yahya ga. Nëse nisma e saj nuk ka të bëjë për shembull me do të thosha një çansje të vendosur për ta çuar vendin në zhbllokim të situatës, por është një përpjekje për të zbutur situatën pa gjetë zgjidhje, unë besoj që kërkesa nuk do të përfillet. Varet krejt se cilë është qëndrimi i presidentes Yahya ga. Disa nga kërkesat e opozitës drejtuar presidentës ishin që të ndërpritën të gjitha proceset për asociacionin dhe demarkacionin, heqja dorë nga përndjekja e deputetëve të kuvendit të Kosovës, që i kundërshtojnë këto marveshje, dorëheqja e qeverisë dhe shpalja e zgjedhjeve të parakoshme.